Kroi fshati ton, nga Lezgush Poradeci, interpreton Artemis Prifti. Kroi fshati ton, uj i kulluar, çna bron nga mali duke mërmëruar. Dhe në mbushin uj, vashat anë mban, cipëzën me hoja, lidhur më njan. Cipëzën e bardhë, cipëzën e kuqe, gushën si zambaku, buzët si burbuqe. He, si mbushin uj, bu butë shumë ka hije, da i kthehen prap me hap në sërije, ndezur i libalit, si ju shenjë të rije. Kroj fshati ton, ngjyrë argjendi lyer, që nga rëze malit që nga buron rëmbyer. Dhe në pinuj, trima ta në mban, ta kien me lule për mbi sy më njan. Ta kien e dlir, ta kien e nxir, buzën e të qeshur më të psherë tir. Mbromave kuruj, mërmëron nga dal, vjen t'i thot trimi vashës një dy fjal. Vashës mbujare, që po vinë në krua, si që përshëndeta, si që mutur përrua, pa pula kryet e shikova, si grua. Kroj fshati ton, tet sylinjar, nër tet krahina qën ke kroj par, qën ke një në botë, s'pas kërket të dytë, çna shëroke plagët, çna shëroke sytë. Kroj fshati ton, natë malë me fletë, derdeta që egër, derdeta që qetë, po si mali zemrës, mu në gjitë shkretë. Derdet aq i egër, derdet aq i qetë, po si mali vashës, që djegë në të fshekt, po si mali trimit që buqet për jet. O, bobo, si mali që nuk vdes për jet.